Përshëndetje, unë jam Marven Goshi, jam kuzhinier në Tifani. Sot me kolegun tem, Angel Balloshin, do të bëjmë kungullesh të mbushur. Tash vazhdojmë me kungulleshën, masi e kemi la, i heqim bishtat, vazhdojmë me prerjen. Angelit do t'i pastroj këto mrena, unë do të vazhdojmë me perimet. Vazhdojmë me specin e djeks, i presim sa më em. Vazhdojmë me karotën. Vazhdojmë me qepën. Edhe qepën mundohemi sa më em. Vazhdojmë me hudrën. Vazhdojmë me celerin. Patligjonin, ja ekim bishtin, edhe patligjonin mënohem një sa ma em. Vazhdoj me nxemjen e tikanit. Si gjithmonë me pajisje tona frigo deluxit. I vendosim kungulleshat në tavë, pak biber të kuq. Vazhdoj me kepën. Hedhim hudrën. Hudrën e celerin. Dojna pak më kavurdis. I hedhim edhe karotat. Edhe specin e djeks. I shtum edhe pak furda. Edhe patligjonin. Shtojmë edhe pak vaj. E hedhëm edhe mishin. Temperaturën nuk e kena lënë shumë klar. Vazhdojmë me kryp. Biberci. Kryp jeshel. Përzim. Vazhdojmë gjysë gotë e orez. Magdanez edhe kofër. Vazhdojmë me mbushjen kungullesh. Morëm fërterën, e bëjmë langën, qesim gjysë gotë ujë. Vazhdojmë me 2 kocë hatë pulës. Shtypim. Hedhim pak biber të kocë. E hedhim
lëngu në tol. I hidhim pak maslac. Do I kena bu kosin me hudër. Një dhe për mi. Kena vendos onas në tovë disa kurdha. Në mbulojnë tovën. Për afërsisht për një 30 minuta e lojna muzi. Si gjithmonë me pajisin tonë në Frigo Deluxin Napo. Vazhdojmë me tovën. Ungullesh halbo. Pjata është gati. Nëse dëni me shiu këtë pjatë, e janë në restorantit tonë në Tifani. Faleminderit.